Atyre. Qa ditë kërë shënunën festat dhe më thokë gëzimi i popullatës që i kemi kryu në malë për misën e vjetët, diçka kemi bojë jetën në malë, me thëmi, me komplet, po e flasë për pjesën të unë. Me datën 10 ka qenë gëzimi mëj malë i femive për posë neve, së është normal, se se cële kemi ju kemi gëzu në shqirimit të Kosovës. Ju kanë gëzu thëmi, gru, burë, aj që i ka përjetu në luftën, dhe ka dashtë dhe kemi di që një ditë dhe dje funi. Po atë ditë, thëmijat e cëllet i kanë është quajtë lugë i madhë, dhe me thonë ka qenë lugë i madhë, letra. Ta është quajtë lugë i besës, është të mërtu zyrtarishtë. Ato kemi po në sytë të thëmive që gëzimit mëj madhë ka qenë i tyne, sepse onrat e tyne në konën gjatë periudës lufti, në konën të mangëta, ju ka mëngu shkëllimi, ju ka mëngu në loje, ju ka mëngu në gjithë stani që egzista që e ka një thëmi. Edhe atë ditë për gëzimit, une po thamë për vajzën time ka qenë moshën 10 vjeqare. 10 vjetë i ka pasë? 10 vjetë, 10 vjetë e 3 mujë. Unë sot kam edhe fletore të saj që ka shru gjatë periudës luftës, kur kanë qenë hendë, fillimi, demonstrata, ty përmenë gjitha të periudës, kam edhe shkrimi, ku ka qenë zonë se shembulore, dhe me thome, gjitha pesqe, ka shkru për drenisës, se ka pasë në lefe, ka dashtë të luftën, në ashtë aty në po ne, frimzimi sajna, dhe gjithë mive tjerë, juve që jemi, me të një mletin, gjashtit besmires edhe, po flasë për besmires e shumë edhe tjerë, thmije, kanë do të gjak tjere, rosti i poklikit, rosti i delia, i ka edhe rosti tjere, po ka qenë një rast shumë interesant se besmires atë notë ju shunë ëndrat e lirisë. Edhe to pikrisht me 16, ndikun 4 edhe 10 ura mëngjesit. Si ndodhi? Ndodhi, shtu, qaj pjesa e lugit ku për meni ka qenë në vijerore, dikun, kur e thashtë tonë që nuk ka qenë aloshirimi, më thajme se për dëshkit, për sërbet, dhe paramilitarët ka qenë bia të lukë madhë dikon 200 metra, 300 vjerë e urë. Pjesën Kastatina, ku shukonë në pjesën e din, ka qenë ushtëria Jugoslave dhe apo ushtëria Serbe. Edhe tash pej mlefit, është të përmendoj une, pej humbjes, që kur për jetë Kosovën nuk do të shkel koma e shkaut, atë ditë ata e në qëfrynën në popullatë. Në atërsin që e kanë pasën, edhe kanë qenë dikon bi 8.000 vetë të sistemun në atë lukë, në të kushën, në të mundësit në drëthonë atë luftës. Edhe atë natë 4-10 mëngjesit kanë gjuhë edhe një pljume ka rogë besmire, një atë dy, nuk i divish, një pljume ka rogë në gjuhëm 4-10 mëngjesit. Ne kemi pas edhe teknikë, kemi pas edhe mjekë luftës, i kemi pas në bitë gjitha. Dhe në atë momente, i munu me edhe atë dimën e parë, me gjithë se ishë mëngjes, ishë në trazua të popëllate, ishë trazua i ven pysheve të shive, në me thëtë gjithë ishin dalë për jashtë. Dhe momentin që kuptu në që shvra, se cilën erdhen në atë moment për gushlimën, njëre e ku morë ndurë me një teknike, edhe me mjek, nuk i ka dhe fatë se qika ku e mitër, konën e moshës të rejë, plume, ka qëpuan përtej, ishë mlu gjak. Edhe, po thamë drejte, nasë i familje, se cili nuk e përjetë të mirë për humbin antarët familje, si dhe mos e vladin, o shteronë. Por një qëllim ka qenë kryesor të na, ka qenë qëllimi shlirimit, edhe po thamë, po e quim me fatë, kum pas fatin që edhe si pjestari shtri shtirimtarat Kosovës, bukur herët, po edhe gjak, ja kum dhokë këti venet, ja kum falë këti venet si shumë shqiptarë tjerë. Edhe në ato momente, shkitin konën të pozicionun, nuk i kemi pas mundësit me arë me varosën, që shiko hië një martires ose një dëshburit, e kemi varosë në malë, e kemi varosë në bijat venin ku ishin popullata, e kemi varosë në atë formën në rëthonat lutës, edhe mas 5-6 mujë, dikun me insistime dhe babës, e ishin 2 gjallë atërë, e kemi prunën, ja kemi bonenderë, sëtë besmira ashku me andrën dhe lirinë e Kosovës, ka posë fatin unë edhe aja, natë në bijetojmë, me plagë, me tortura, me gazepë, e me ordi këtë përfundimi, nuk është e letë, po për thamë edhe herë, po e quj fatë, në fatë këtësi, se kërkush nuk ka të qefë më vra, po shqyqërë zëtë që këmë pasë mundësi, mja bo argatë këti venit. Edhe gjaku i besmires, edhe i shumë tjerve, po për flasë për besmires, se këmë pasë shpirtit, i qëfë falë këti dheu, i qëfë falë këti venit, e dashtë zëti këj ven,
mos mirë në stirëmi ma unë e bona se bona, për thirëmi në unitet, thirëm bashkim kombëtar, e dorë zoti që gjitha trojë shqiptare një ditë do t'jenë bashkë. Vovë dritë, Gjaku i saj. Faleminderit shumë.